Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ushtruesja detyrës së presidentit Vjosa Osmani është pritur në parlamentin e Belgjikës nga presidentja e Senatit dhe kryetarja e dhomës së përfaqësuesve. Osmani pas takimit tha se Stephanie de Haus dhe Tillex janë dy gra të jashtëzakonshme dhe me një vizion të qartë politik për vendin dhe për kushtimin për avancimin e raporteve me Kosovën. Gjatë ditës, Osmani pritet të takohet me emisarin e BE-s Miroslav Lajçak. Emisari posaçëm i sekretarit të SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer ka thënë se administrata Biden do të vazhdojë të ketë të njëjtën çansje në Ballkan, sikur të gjitha administratat e deri tanishme. Këto komente Palmer i bëri në një intervistë në Radio Televizionin Shqiptar, ndërsa tha se SHBA mirëpret qeverinë e re që do të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë dhe se do të jetë partnere e saj. Po ashtu pret nga qeveria që të trajtoj tema e problematikat të ndryshme në interes të qytetarëve dhe paqës në rajon. Palmer gjithashtu than se beson se do të ketë nevojë që të vlerësohet çansja Kosovës lidhur me dialogun me Serbinë. Ministri në detyrë i ekonomisë dhe ambientit Blerim Kuçi i ka dërguar kërkesë kryeministrit në detyrë Abdulla Hoti që ta lirojë nga detyra. Lajmin për RTK ka konfirmuar zëdhënësja e arkivërisë Antigona Bajaku, e cila ka thënë se Hoti ende nuk ka marrë vendim nëse do ta lirojë nga detyra apo jo zotin Kuçi. Kërkesa e Kuçit për lirim nga detyra bëhet për siç ka shkruar ai për arsye personale. Të gjithë qytetarët me të drejtë vote që jetojnë jashtë vendit nga sot e deri me datën 21 janar mund të aplikojnë për regjistrim për të votuar përmes postës. Në njoftimin e KQZ-s thuhet se mund të aplikojnë edhe persona që nuk e kanë shtetësinë e Kosovës, por që kanë të drejtë të jenë shtetas të Republikës së Kosovës sipas ligjit për shtetësi. KQZ inkurajon të gjithë qytetarët me të drejtë vote që jetojnë jashtë Kosovës dhe që i plotësojnë kriteret ligjore përkatëse ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të regjistruar si votues për të votuar në zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës. Ish kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxheliu, i ka komentuar tubimet elektorale të partive politike në këtë kohë pandemie. Si pas ti, organizimi tubimeve të tila e demotivon më falni qytetarin dhe dëshmon që Kosova është skajqëmërisht e politizuar. O shumë herë kemi deklaru që vetë pandemia COVID-19 është politizu në Kosovë, vetë faktit që kemi pas hezitim në votim, kemi pas hezitim në mbështetje dhe kemi pas në ngulfatje të sektorit privat dhe biznesit e dëshmon të parën dhe dyta në që se bënë një analizë rrëth kampanjës të re politike cila nuk është e proklamuar, por është mjaftë aktive dhe ishtin këto tubime, ishtin i mësë mirë se sa Kosova shëndru në apsirë eksperimentale, ku definitivisht lufta për pushtet dhe propozit është pa kompromis dhe derisa sektorit të rëndësishme ose substanciale ekonomike penalizohen, mbyllen, getizohen, tubimet politike pas kanë të drejt që të organizohen, të mban dhe tëra kjo definitivisht e demotivon qytetarin dhe dëshmon edhe njëherë që Kosova është skajshmërisht e politizuar dhe nga këtë politizim shumë të e për dëmtot qytetar dhe ekonomia sisa politika dhe politikë bërësit në Kosovë. Kryetari Sindikatës së Shërbimit Civil, Mursel Zymberi, ka treguar për pakënaqësitë e shërbyesve civil sa i përket mos ngritjes së pagave. Tutje Zymberi ka thënë se të gjitha partitë politike që mendojnë se mund të arqeverisin vendin, duhet ta kenë vullnetin të plotësojnë kërkesat e tyre substanciale. Mundësi me plëcu kërkesat tonë se janë shumë thjeshta, shumë substanciale dhe është gjëna me thanën që nuk po mui ka se ka kërkesa shumë të mëllaja. Përderisa pat mundësi në situatat caktuara qeveria me ngritën në rrogat edhe me nga 100% ma shumë, ne asë njëherë se kemi kërku atë qështë, nuk kemi kërku diçka të veçantë në raport me sektorët të tjerë. Dhe kanë mundësi, nëse e kanë me pas vullnetin dhe qëllimin e mirë për ta qeverisë vendin. Mërë të ndryshe, sa dhe që kanë me mënduë me bëhe skivime të ndryshme, me ikë përgjësive, mundës me zbatu liqë, veç në raport me 22.000 shërbys civil, atër kanë me gabu rëndë, sepse pak nërësia të shërbys civil për rritët në vazhdimësi. Të nëruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendjen. Do të shihemi në edicionin e radhës me informacionet më të reja.